Prej 28 vitesh kërkon të eshtrat e babajt të ti, pu shkatuar gjatë regjimit komunist. A i ka ardhur pranë Komisionit Ndërkombëtar për Personat e Zhdukur, ICMP, për të dhënë kampionin e gjakut, një procedur që ndimon për të identifikuar eshtrat e tatit me anë të ADN-s. Kampioni niset drejt Hagës, atje ku një komisioni posaçëm verifikon kampionet e gjakut të pastardhësve me ato të eshtrave të gjetura, me e qëllim identifikimin e personave të zhdukur përmes ADN-s. Janë më shumë se 5.000 personat e ekzekutuar gjatë regjimit komunist në Shqipëri, eshtrat e të cilve nuk janë ende. Që pas në nënshkrimit të marrëveshjes me qeverinë shqiptare në korrik të 2018-s, në zyrat e ICMP-s Tiranë, janë paraqitur me qindra të afërm të viktimave të komunizmit që japin kampionin e gjakut për verifikim. Projekti financuar nga Bashkimi Evropian mundëson që ICMP të kryej verifikimet e ADN-s në bashkëpunim me Institutin e Ishte për Ndjekurve Politik, drejtuar nga Bilal Kola dhe Autoritetin për Informim mbi Dokumentat e Ish Sigurimit të Shtetit, drejtuar nga Genta Sula. Këto ditë ka nisur identifikimi i 13 mbetjeve humane, të zhvarosura që në vitin 2010, rrëzmalit të Dajtit dhe prej rreth 9 vitesh ndodhe në morgun e Tiranës. Familjarët që besojnë se aty gjenden eshtrat e të afërmve të tyre vrarë gjatë regjimit komunist, kanë dhënë kampionin e gjakut për verifikim. Matthew Holliday, kreu i ICMP-s për Ballkanin Perëndimor, na rrëfen se si po kryhet procesi në morgun e Tiranës. Doing a forensic anthropological review of the at least 13 cases that were exhumed from. Në këtë moment që jemi duke folur, ekspertët mjekoligjor të ICMP-s dhe antropologët janë duke bërë ekzaminimin e 13 individëve të zhvarosur në varrezën masive të Dajtit dhe që gjenden prej disa kohësh në morgun e Tiranës. Janë mbetjet humane të 13 personave, zhvarrimet për të cilët janë bërë në vitin 2010. Në ekipin e ICMP-s ka antropolog, ekspert mjekoligjor, arkeolog dhe të tjerë. Por para se të vim në këtë fazë, çfarë bën të suksesshëm ose jo procesin e gjetjes së të zhdukurve, është angazhimi familjarëve përmes dhënjes së kampioneve, por edhe roli i autoriteteve shtetërore. Miratimi i procedurave për nisjen e zhvarrimeve është më shumë rëndësi në këtë proces, por pala shqiptare ka patur një ecurim mjaft ngadalt në krahasim me vendet e tjera ish-komuniste. We feel that the tempo could be a little faster, however, you know. Ne besojmë se ritmi mund të jetë edhe më i shpejtë. Në takimin e fundit që patëm me zyrtarët e Ballshit, kryebashkiaku dhe prokurori në Ballsh kërkuan për shpejtim të procesit. Dua të theksoj një bashkëpunim të shkëlqyer me Institutin e të Përndjekurve Politik dhe Autoritetin për hapjen e dosjeve në përpjekjen tonë për të finalizuar gjetjen dhe identifikimin e eshtrave të të zhdukurve. Cila është përvoja juaj në lidhje me çfarë kanë detyrime institucionet shqiptare? Do thota, a ju përgjigjen në mënyrë korrekte ose shpejt ose pa vonesa për të vazhduar procesin e gjetjes? I mean, the identification of missing persons is contingent obviously on. Ne jemi duke bashkëpunuar me zyrën e prokurorit të ngarkuar për këtë çështje, për të vendosur aktualisht se kur do të nisin zhvarrimet në Dajt, ku mendohet që ka edhe të tjera mbetje humane të personave të zhdukur në sistemin diktatorial. E njëjta gjë vlen edhe për zonën e Ballshit, ku shumë shpejt pritet të nisë procesi i zhvarrosjes, ku mendohet të jenë mbetjet humane të disa të zhdukurve në kohën e komunizmit. Gjithsesi, më duhet të theksoj se jemi duke punuar me familjarët e të zhdukurve intensivisht, që ata të mbështesin kërkimin tonë, duke dhënë kampion të gjakut që na ndihmojnë në identifikimin e mbetjeve humane. Kam një ekip të dedikuar në Tiranë që pret çdo ditë në zyrat tona familjarë që vinë dhe japin kampionët e tyre të gjakut për të na ndihmuar në gjetjen e eshtrave të familjarëve të tyre. Ekipi ynë në Tiranë ka mbledhur deri tani 10 kampion të familjarëve dhe dua të bëj thirrje familjarëve që të vinë në zyrat e ICMP-s ose të kontaktojnë me numrin e zyrës tonë, me qëllim që të ndihmojnë me kampionin e gjakut në identifikimin e eshtrave të viktimave. I mean, they can call ICMP office in Tirana on 044-523-310 at any point. Pas Dajtit dhe Ballshit, pritet që autoriteti dosjeve, Instituti i Ishte për Ndjekurve Politik, ICMP, dhe autoritetet e ngarkuara për të ndjekur projektin e gjetjes personave të zhdukur, do të vazhdojnë kërkimet në të tjera zonat të Shqipërisë, ku dihet me siguri se ka varreza masive të viktimave të krimeve të komunizmit.
Do të jetë në fokus te Pelena, Spaçi, Burreli e shumë vendet e tjera për të cilat po mblidhet informacion intensivisht nga burime të ndryshme.